Nuk kreshtin atentatet e vrasjet mafioze në Shqipëri. Pa kaluar as 24 orë nga sulmi me bombë me telekomanda një ndërtuesi në Vlorë, një atentat tjetri ka marrë jetën një 47-vjeçari në qendër të Fushkrujës. Ngjarja mësohet të ketë ndodhur rreth orës 6:30 të mëngjesit të së dielës. Sipas uniformave blu të këtij qyteti, viktima është Lulzim Shera nga fshati Nikël, 47 vjeç. Shera është qelluar me armë zjarri në momentin që po hynte në një furrë për të blerë bukë. Pista e parë për të cilën po jeton policia e Fushkrujës është ajo e një konflikti për shkak të gjakmarrjes. Viktima Lulzim Shera para disa viteve ka vrarë një person, krim për të cilin sapo kishte përfunduar edhe dënimin. Menjëherë në vend ngjarje kanë mbërritur forca të shumta policie, të cilat kanë bërë ekspertizën e ngjarjes. Në bazë të dhënave, policia ka bërë të mundur edhe identifikimin e autorit, emri të cilit ende nuk është bërë i ditur për arsye hetimore dhe është vënë menjëherë në ndjekje të tij. Në ndihmë të zbardhjes së ngjarjes, uniformave bluj kanë ardhur edhe dëshmitë e qytetarëve, të cilët kanë qenë në vend ngjarje. Policia e Fushkrujës po vijon hetimet për zbardhjen e plot të motiveve të kësaj vrasje dhe vënien e pranga të autorit.